Kryetari i Këshillit të Qarkut Shkodër Edmond Dou përmes një ceremonie të organizuar në zyrën e këtij institucioni vlerësoi me certifikat mirënjohje dhuratat Tylin kryetare shoqatës së familjeve të dëshmorëve në Shkodër. Ne sot nderojmë zonjën dhuratat Tyli për kontributin e saj të vazhdueshëm dhe të çmuar në nderim të dëshmorëve të Adveut, si dhe për angazhimin e saj human, të palodhur dhe gjithmonë dinjitoz në shërbim të familjeve të dëshmorëve dhe të komunitetit të Qarkut Shkodër. Zonja Tyli nuk ka kontribuar thjesht me fjalë, por me vepra konkrete, me praninë e saj të vazhdueshme dhe me një ndjeshmëri njerëzore që reflekton vlerat e larta qytetarie. Ajo ka ditur të mbajë gjallë kujtesën e saj, si detyrim formal, por si një mision personal dhe moral, në një shoqëri që ka nevojë për shembull pozitiv. Figura juaj zonja Tyli është një model frymëzimi, përgjegjësie dhe respekti për sakrificën sublime të atyre që dhanë jetën për lirinë e Adveut. Sot ky vlerësim merr një domethënie më të veçantë, pasi përkon me ditëlinjën tuaj, një rast i bukur për të bashkuar mirënjohjen institucionale me urimet më të sinqerta personale për shëndet, jetë të gjatë dhe energji në misionin tuaj fisnik. Kjo certifikat mirënjohje është një shenjë simbolike e respektit dhe vlerësimit tonë institucional, por megjithatë është një shprehje sinqertë e falënderimit për kontributin tuaj që jepni çdo ditë. Duke falënderuar secilin prej jush për mbështetjen që më keni dhënë, do të ndalesha pak në një falënderim të veçantë për kryetarin e Këshillit të Qarkut, zotin Edmond Dou. Ky djalë se s'ka një magji në personalitetin e tij, ka fisnikëri, dinjitet njerëzor, besnikëri, bujari, dashamirësi dhe për ta perifrazuar me dy fjalë, motoja e tij është puna dhe vetëm puna. Ndaj gjej rastin ta falenderoj sot publikisht për punën që ai bën në krye të Qarkut, por pa lënë pas dore asnjëherë kujdesin dhe mbështetjen që në vazhdimsi i ka dhënë organizatës sonë. Ndaj në emrin tim personal dhe në emrin e organizatës që unë drejtoj, ju them faleminderit dhe mirënjohje zoti kryetar. Faleminderit gjithëve. Jam shumë emocionuar. Faleminderit, shumë faleminderit. Të pranishmit vlerësuan kontributin e Tylit duke theksuar se puna e saj përbën një model shërbimi dhe përkushtimi. Gjej rastin ta falenderoj pafundësisht kryetarin e Këshillit të Qarkut zotin Edmond Dou për këtë ceremoni, për këtë vëmendje, për këtë kujdes që keni treguar në këtë rast. Fal atij gjakut asaj lirisë që na dhurun, ne po rritemi e mas edhe po vdesim, po provu se ç'është lufta. E nuk është gjë me lujt. E nuk është gjë me lujt as me tematiken e luftës nacionale shërimtare, por vazhdojmë të jemi krenar, mirënjohës e të përulur gjithmonë para tyne. Këshilli i Qarkut Shkodër bën një mrekulli. Vlerësojnë në këto ditë të mrekullueshme që gëzon Shkodra dhe gjithë Shqipëria me ata aspirat madhe për të hyrë në Europë, ju bëni nderimet dhe ja ka borçë organizata dëshmorëve, ja u ka borçë ju djemve, burrave dhe grave që dini të vlerësoni në këtë madhështi të madhe të punës që bëjnë shkodranët. Lufta nacionale shqiptare, dëshmorët, herojt e tonë vjen në përgoj nga njerëzit që s'kanë dhënë asgjë për Shqipërinë. Përkundazi kanë dalë kundër luftës dhe këtu mbrana në Shkodër ish drejtuesa të rëndësishëm të emnuar që e kanë quajtur luftën nacionale shqiptare ditëzie. Edhe shlirimin e Shkodrës e kanë quajtur ditëzie. A pranon kushte. Në tonë botën falënderohen, respektohen deri me institucione, deri të ndërtesa shumë mëdha, organizatat e dëshmorëve dhe organizatat e veteranëve. Ato popull që nuk nderojnë dëshmorët, ato nuk meritojnë quhen kombe. Fatkeqësisht ne shqiptarë, megjithse e respektojmë vdekjen si pak popull në Evropë, për dëshmorët nuk e kemi atë nderim dhe respekt që duhet të kemi. Ky vlerësim u bë dhe më i veçantë pasi përkoi me ditën e lindjes së dhuratat Tylit. Ai u akordua me propozim të organizatës kombëtare për dëshmorët e Lançit dhe dëshmorëve të tjerë të Adveut, në shenjë mirënjohje për përkushtimin dhe kontributin e saj të vazhdueshëm në nderimin e figurës së dëshmorëve, si dhe për angazhimin e palodhur në mbështetjet familjeve të tyre dhe komunitetit të Qarkut të Shkodrës.